gjitha, mishtë jo nga pogatici, mirë se ju gjithë në të të vezë, mirë se në kënjë ardhë në qytet. Parimbej që në gjithë në pogatici, se të e di që nuk do e një në zoj qytet, kështu që ndihemi të privilegjuar dhe në këtë rast. Unë do e të shtoja, duke respektuar 3 minutë që ta uloni, do të citoj vetëm një paragraf të shkurtër nga shkrimtari Yli Mati, cili Vokacionin perëndimore ka qartësuar sa herë ka mundur, pra nga Ismaili Katare në veprën Viti mbrapsht, ka një pasazh, më falni për emocionin, ka një pasazh që thotë Evropa nuk na do, por peqinit dhe gavaja janë në ne. Edhe rasti i Tiranës, në kohën kur Evropa e refuzon, dhe shumë mirë bëhet refuzon, sepse vetëm do të refuzuar, zgjidh të shkoj dhe të flenë shtratin e Tërbisë, edhe të rrisisë të rrisë. Ne që jemi këtu, duhet të bëjmë e bjegjit edhe atyre që janë jashtë, edhe atyre që nuk kanë mundur, që sa kohë të jetë pizotria kryeministër, Europa përëndimi vetëm do të në refuzoj atë dhe pas të të gjithë dhe ne. Pra ndaj, sa më shumë punë për të qasuar çdo i te, për të thënë që e djathta ka parimet e veta, Zotin, familjen dhe atë dhe unë, dhe këto nuk i hetë asë njërë poshtë, ndërkoj që e majta si pas rastit, mund të shkoj edhe me Vučić, që edhe me Milošević, që të ishte gjatë. Dje, ishte një përvjetor, në fakt dy. Ishte temelimi Partisë Komuniste në Shqipëri nga Serbia, nga Mungosha, dhe përvjetor i liberalizimit të vizave, para 9 viteve nga qeveria e djathtë dhe Kryeministri Berisha. Kjo që janë, është një rastim fakt, por që një paralelizm që qartëson gjithçka nga kushdo që kërkon të prasë në ndjen për shka një dosë Qipëri, sa e qeverisë të djatë dhe sa e qeverisë të majta. Pa u zjatur, falinderit edhe njërë të zjodhë për gradecin dhe sukses.